Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team's freaking here. Oh my gosh! Hi. Is this on sale? Yes, top season is the regime, babe. Tani është koha që taftojmë në skenë edhe këndin e kush. Ai është nga Kosova dhe ka një bilans prej një fitore dhe një barazimi. Ftojmë në skenë Zenel Hasani. Zenel Hasani dhe Thomas Ole. Ndeshja apo jo, meçi I radhës. Por një pithu shumë do sene, për mund shumë do vene. Do mi ma ta shforcat, jarën s'ko ken mene. Veç mirë që më për mene, së më qove. Ta shvit bëj shembu, veten që shërdzove. Ti nuk je I raldos, ti je veç budal. M'kan kalzu që shkeshin të ton, kërkëm nejtë tin mahal. E ta shtu hakar, mas I din s'jo mo anena. M'intereson me pa, qa ki me bo kur t'kthena. Se sa shtera par, që kom ranë zuzar. Nash se këm qef këtë në ftyrën me jamar. Kryt bosh balon, dosti nuk pengon. Mos e vjen katili e ta shilon stadion. Edhe njëra prezentojmë këtë mesh. Mesh I radhës zhvillohet në kategorinë Super Lightweight 63.5 kg në këndin e kaltërt nga Slovakia me një bilans prej 4 fitorës dhe 2 humbjesh, Thomas Ole. Ndërsa në këndin e kush, ai vjen nga Kosova, ka një fitore dhe një barazim, Zenel Hasani! Thomas Ole dhe Zenel Hasani, meçi I radhës. Hasani fillon me 2 goditje direkte. Zenelin pa dyshim kjo do t'jetë një mundësi e mirë për të fituar provojë ndërkombëtare dhe për të prezentuar para publikut kosovar. Por që Suedia ndoshta nuk prodhon shumë boksier profesionist, krahasuar me vende tjera evropiane, por ata që dalin zakonisht kanë një bazë shumë të mirë teknike. Kombinime të mira nga të dy boksierët. Zeneli me jab. Kjo goditje në trop. Crochet. Sa I shpejt. Një tjetër. Goditje në trup nga Zeneli. Teknikisht duken mjaft mirë të përgatitur të dy lojtarët. Të dy boksierët kërkojnë ndjesë si Ole ashtu të edhe Zenel Hasani.
agresiv goditja nga Zenel Hajsani në trup. Detyron që të mbuloj fytyrën dhe të shkoj në zonën e mbrojtjes. Ole, tjetër direkt. Dhe përfundon raundi I parë. Përfundon raundi I parë. Fillon raundi I dytë. Raundi I dytë. Në mes Zenel Hajsani dhe Thomas Ole. Jashtëzakonisht të shpejtë dy bokserët. Padyshim që me një goditje mund të përfundojë gjithçka. Nuk kursejnë asgjë. As Thomas Ole, as Zenel Hajsani. Aty është preferenca tona. Dihet se ku shkojnë. Kombinimi mirë nga Hajsani. Ikë këtij sulmit potencial nga Ole. Goditje mirë direkte nga Hajsani. Por edhe Ole përfundojnë në përqafim. Nuk besoj që kjo është një lidhje serioze. Direkt nga Hajsani. Kjo në kombinimi mirë nga Thomas Ole. Kroshe dhe direkt. Ole luan në me zjarën. 20 sekondat e fundit të raundit të dytë. Përfundon raundi me kombinim të mirë, pozitiv. Zenel Hajsani. Edhe një momentet në terminat të këtij raundit të dytë. Atë është pas këtij meçi do të kemi edhe dy ato të gjithë padyshim që jemi në pritje të
meqit e fundit të atë ndërmjet Bjelli, Vranoci dhe Asinia Byfield. Raundi i tretë. Por, duhet të tregojmë të durueshëm. Kemi edhe dy këtë meq dhe një tjetër, ndërmjet e Yusuf Kelmendi dhe Duhan Topal. Këtë vrejtja Thomas Sole dhe heqin nga mrapa. Super kundër goditje nga Zeneli. Raundi tret. Shëtën që Zenel Hasani deri më tani ka qenë më efikas. Por të dy bokserët kanë nxjerrë punë për gjyqtarët. Edhe një tjetër direkt. Dëgjojmë më këshillat nga këndi i Zenel Hasanit. Duke i thënë puno. Ka një vërejtje dhe një pikë do të heket për këtë veprim të Thomas Sole për shkak të rrëheqjes së kokës së qatë goditja. Krushe i djathtë. Zenel Hasani vazhdon të jetë më bindës. Tjetër kombinim dhe kundër sulmi. Gohet efikas për Zenel Hasanin. Përfundon rundi tret. Edhe ky besoj shkon në favor të Hasanit. Zenel Hasani goditje në trup, por ishte më ullët se sa që lejohet në nëbel, si që kishim thënë. Këtë e konfirmon edhe gjyqtari në ring. Kësa e radhe dhe për të ngoditja nga Zenel Hasani për ta
për kullur Tomasole. Shumë shpejt ta kuptojmë se sa dëm i ka bërë ky kombinim nga Zenel Hasani, i cili dy kroshe, goditje direkte, tenton ta çon mbrojtjen e Tomasole. Tjetër direkt, kombinim trup dhe kokë. Të bën të njëjtën. Fituar në eksplozivitet Zenel Hasani, sidomos pas atij numërimit ndaj Tomasole. Vazhdon të dominon këtë raundin e 4, ku ka mbetur edhe 1 minutë. Goditja në trup, plexus, shpërton. Wow! Nuk ka të ndalë. Zenel Hasani ka nuhatur gjak. Ishte i matur në raundin e parë dhe të dytë. Ky katërti dominuar plotësisht nga Zenel Hasani. Tregon aftësitë e tija në shumë dimensione. Përfundon edhe raundi 4. Padyshim raundi më i bukur deri më tani. Pas 4 raundeve luftë është koha ta shohim se cili është edhe verdikti i gjyqtarëve. Mendimi i gjyqtarëve në këtë mesh do të jetë i lehtë. Zenel Hasani e fiton këtë mesh, gjithçka tjetër do ishte një tradhti. Ka dominuar meqin. Pas 4 raundeve në kategorinë deri në 63.5 kg. Me vendim unanim këtë meshë fiton boksieri në këndin e kush nga Kosova, Zenel Hasani fiton meqin plotësisht, fitore merituar kjo.